Të nderuar teleshikues, me mua në studio është deputeti socialist Ervin Bushati. Mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Zoti Bushati, keni filluar një luftë me familjen e kryetarit opozitës, menjëherë pas publikimit apo prezantimit propozimeve të Partisë Demokratike për konfiskimin e pasurive të personave të inkriminuar. Pse ky sulm i përqendruar ndaj familjarëve të Lulzim Bashës? Taksa e kunatit, Lulzim Basha këtë propozim ka për biznesin. Nuk është as sulm personal, as familjar, është në vazhdim të asaj që kemi thënë gjithmonë. Kryetari i Partisë Demokratike, për fatkeq, unë kam shumë respekt për demokratët dhe votuesit e Partisë Demokratike, por kryetari i Partisë Demokratike e ka vënë Partinë Demokratike dhe gjithë opozitën në funksion të një biznesi familjar. Kjo është e vërtet. Kemi një firmë e cila ka një xhiro për 11 milion euro në një vit, dhe gjitha këto nga po këta që i quhen oligark apo mafioz, vetë kryetari i opozitës, të cilët natën shkojnë dhe bëjnë reklama tek kunati direkt i zotit Basha, dhe në mëngjes apo 2 ditë përpara zoti Basha del dhe ja anatemon pa të drejtë. Ne nuk besojmë që në Shqipëri ka oligark apo biznese të paligjshme. Çdo biznes që paguan detyrimet ndaj shtetit, kryen një biznes të ndershëm, zhvillon Shqipërinë, është kapitali kryesor i këtij vendi. Nga krahu tjetër, Lulzim Basha, kryetari i një partie të djathtë, del dhe si një komunist në vitin 1946, kërkon t'ju rrëmbej, apo më tepër, më keq akoma, t'ju vëj gjob bizneseve, duke i anatemuar, duke i stigmatizuar, duke i sharë, duke i quajtur mafioz, duke i quajtur oligark, dhe pastaj mbas 2 ditësh, mbasi bëhet pagesa e harachit tek kunati, nuk i përmend më ose nuk i ka më në listën e zezë. Domethënë, Lulzim Basha ka një listë të zezë të bizneseve, të cilat i kërcënon derisa shkojnë paguajnë tek kunati i tij, tek një firmë konsulence që qënka, dhe pastaj e mbyll gjithë aksionin opozitar. Kjo nuk është luftë. Kjo është pak në fakt. Unë shpresoj që prokuroria të fillojë hetimet ndaj një skeme të tillë kërcënimi të hapur, qoftë me prapaskemë politike, ku bizneset në fillim shantazhohen, pastaj shkojnë, bëjnë një pagesë të një firmë që nuk e di sa konsulencë ju jep juridike apo marketimi, dhe mbyllet çështja si me magji. Kjo është e gjitha. Prandaj dhe gjithë to teoritë apo programet e Partisë Demokratike në ndihmë të biznesit më duken thënë shkurt thjesht taksa e kunatit. Një taks që i kushton biznesit shqiptar 11 milion euro, më shumë se sa paguajnë në tatim fitim, në sigurime shoqërore apo të vëshë çdo biznes në Shqipëri. A duhet i përfshini të afërmit e kundërshtarëve politik për të mbrojtur në këtë rast kunatin e zotit Basha? Ne nuk po përfshim dikë që është i përfshirë thjesht se është i afërm. Zoti Basha kam përshtypjen mund të ketë shumë kunetër, vëllezër, motra, zoti ja shtof jetën edhe ymrin si thuhet, po në këtë rast është në funksion të një gjobvënie politike që ne e quajmë të dëmshme për biznesin shqiptar. Kjo është e gjitha. Radhë të parë kërcënon biznesin, ka është një kosto shtesë, 11 milion euro në vit minimalisht, që dim ne të paktën të deklaruar. Kjo është te taksat, kjo deklarohet pranë drejtorisë së tatimeve të Shqipërisë. Kurse pjesa tjetër mund të jetë dhe icebergu, pjesa poshtë kush e di sa mund të jetë, 10 fish më madhe mund të jetë. Ne merrem me këtë rast sepse është një rast flagrant ku dëmtohet biznesi dhe prishet klima e biznesit në Shqipëri. Pra çfarë mesazhi japim ne të huajve kur vetë kryetari i opozitës, le të themi, e përdor qerren apo makinën e opozitës në funksion të një biznesi të tij. Unë nuk e di tash çfarë raporte ka i biznesi apo si ndajnë parat me kunatin, por kjo është e qartë. Një biznes që është ndërtuar dhe brenda vitit, po thoni, i paguan taksat, po thoni. Po pra që është një si haraç që i paguhet, duke i paralajmëruar që do t'i vërë në listën e zezë, në qoftë se nuk shkojnë dhe lidhin kontrata me këtë firmën e konsulencës që ka rastësisht kunati i kryetarit të opozitës Lulzim Basha. Pra dhe unë e di shumë firma, të cilat nuk e thënë haptazi, po ata që më dëgjojnë e kanë shumë të qartë nga këto firma, që e kanë me detyrim dhe përcaktim ku do t'i bëjnë reklamat. Shumë nga firmat e reklamave sot në tregun shqiptar janë nxjerrë jashtë tregut dhe ky është një kërcënim tjetër, sepse dihet që reklamat i merr kunati Lulzim Bashës. Detyrimisht firmat e kanë që të shkojnë dhe t'i bëjnë reklamat, t'i bëjnë fushatat e reklamave, të bëjnë konsulencën, të bëjnë këto filmat apo çdo lloj promovimi, promocione që bëjnë vetëm nëpërmjet kunatit zotit Lulzim Basha.
Kunati i zotit Basha është një biznesmen i lirë, i cili mund të bëj sigurisht biznes me këtë doj, me gjithkënd në treg në Shqipëri. Ndërkohë, si mund ta inkriminoj kryetarin e opozitës Lulzim Basha kontratat e Kunatit të tij? Po, pyetje drejt, ja ta them unë atëherë. Kunati i zotit Basha ka hapur vitin e kaluar një firmë, e cila për një vit ka bërë 11 milion euro. Tashi, o Kunati i zotit Basha që nga biznesmeni më i suksesshëm në Shqipëri, dhe më rezulton ndoshta dhe më i aftë se sa vetë zoti Basha, që nga dhe më i aftë se zoti Basha nëse për 11 milion euro, dhe atëherë ekonomia shqiptare që nga në boom, që kemi në shifra fantastike, që asun se besoj këtë, ose është ushtruar ndikimi i zotit Basha si kryetari i opozitës për t'i çuar, për t'i detyruar firmat që të shkojnë dhe të paguajnë haracin te zoti Basha. Sot kishim rastin e parë që nxorëm, do nxjerrim dhe raste të tjera, një biznesi, Gener Dyshi, me emër, ka shkuar dhe ka paguar 220 milion lek tek Kunati zotit Basha për këshillim apo reklamim. Unë nuk e di që të kenë reklama në televizor ata, apo të nxjerrin reklama, apo të kenë fushat reklamim, se firmë ndërtimi është. U anatemuan, u shan nga zoti Basha, u detyruan të shkojnë të paguajnë, edhe sot nuk i përmend zoti Basha. Kaq e thjeshtë është. Zoti Bushati, ju keni mbrojtur në fakt rastin e ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri, në rastin kur ka shitur makinën kushërinjve të tij, në momentet që bëshin deklarata të tilla. Po ashtu keni mbrojtur ministrin aktual të Brendshëm për mospasjen e përgjegjësisë për të gjitha aktivitetet apo veprimet e vllajt të tij. Ndërkohë po sulmoni kryetarin e opozitës Basha për veprimet dhe bizneset e Kunatit të tij. A është e drejtë kjo? Nuk ka krahasim fare. Në dy rastet ka një sistem drejtësie që merret me këtë punë. Ky është një rast i pastër pastaj ku një parti tërësisht është vënë në funksion, dhe mua më vjen keq, po përdoret në këtë mënyrë partia e parë e pluralizmit shqiptar nga një kryetar i papërgjegjshëm si zoti Basha, i cili me sa duket i ka bërë llogaritë që me zgjedhjet e ardhshme lokale do të humbasë edhe vendin e kryetarit, kështu që tash është te skemat kapi çat kapi, dhe këto e dinë shumë qartë edhe ata që janë të Partisë Demokratike. Pra, të mbledhin nga këto biznese haracin e fundit para se të largohet në qershorin e ardhshëm të vitit 2019 me zgjedhjet që do humbas. Kjo nuk më duket normale në një demokraci, kështu që prandaj thash që ky është rasti i parë që ne denoncojmë sot, do vazhdojmë dhe me raste të tjera ku të gjitha kompanitë e mëdha, të cilat i quhen oligark, në darkë shkojnë dhe pastaj paguajnë haracin tek Kunati i zotit Basha. Dhe pastaj nuk përmenden më si rastësisht apo në mënyrë të mrekullueshme. Ndërkohë, do t'i denonconi në prokurori këto që thoni kemi raste dhe ai keni të publike, ne sot e deklaruam, shifrat janë të gjitha aty, dhe prokuroria e ka të hapur derën e drejtorisë tatimeve, të Ministrisë Financave, ne kemi sjell faktet. Tash lidhjet do t'i bëj çfarë veprash penale pikërisht bëjnë për këtë merret prokuroria. Por unë mendoj që kjo është një rast që duhet parë dhe ne do vazhdojmë dhe në ditën e vijim të sjellim fakte të tjera se si taksa e Kunatit është taksa e fundit që po paguan biznesi shqiptar. E akuzoni për evazion fiskal apo ushtrim të presionit për të marrë para nga bizneset? Që ka një ushtrim të drejtë për drejtë dhe indirekt, dhe nën të, dhe mbi të, dhe politikisht, dhe jo politikisht, kjo është e qartë. Tash evazioni fiskal për këtë punë ka kontabilist, ka drejtori të caktuara, por megjithatë mua s'm duket normale që një kompani që bën një xhiro prej 11 milion euro të paguajë 4 milion lek treja tatim fitimi në vit. Të gjithë bizneset që na dëgjojnë sot, dhe shpresoj të na dëgjojnë, e dinë që kur ke një biznes për 11 milion euro xhiro nuk paguan 4 milion lek treja. Pastaj ka dhe diçka shumë interesante. Shumica e këtyre 6 kompanive që ka krijuar, që kemi të gjithë të njohur njerëz biznesi, të cilët nuk kanë nga 6 kompani, ka një kompani me ato uli dhe ngritet e veta, një vit më mirë, një vit më pak, më keq, ka një rritje 10-15%. Ky Kunati zotit Basha e ka nisur me 1.000 lek treja kapital, pra nuk është se ka pasur edhe një kapital të madh, dhe për një vit ka bërë 11 milion euro me 1.000 lek treja. Po të shikoni ekstraktet nga QKR-ja, të gjitha janë kompani që fillojnë me 1.000 lek ose 10.000 lek treja kapital. Tash me një kapital të tillë, ku 100% është aksioner Kunati zotit Basha, mua s'm duket fare normale që të ketë një xhiro për 11 milion euro dhe pastaj fitimi të katandiset kokoshi një thel që është vetëm 4 milion lek treja. Por më shumë se sa evazioni fiskal, për këtë ka një drejtori tatime që duhet merret. Mua më shqetëson fakti që kemi një kryetar partie që del dhe gjobit vë gjoba nëpërmjet
medias nëpërmjet deklarimeve në podiumin e Partisë Demokratike, në çdo dalje që bën, ka një listë të zezë bizneset të cilave ju merr një haraç të taksën e kunatit. Ndërkohë, bashkimi i kompanive që kanë në zotrim kompaninë e re Air Albania kanë pagashuar të njëjtin kapital fillestar si kompania e kunatit të zotit Basha, 1 milion lek të vjetra në fondin kryesor. Çfarë ndryshimi ka midis këtyre dy rasteve që ta kuptojmë? Ju thoni se ka pasur në fillim një kompani me një fond të caktuar, më pas ka pasur 6 kompani me Air Albania. Janë hapur të 6 kompani, janë hapur njësoj, në të njëjtën kohë pak a shumë me diferencë vitesh ose muajsh pak, 6 kompani të ndryshme. Për këtë tash nëse ju keni shqetësime për një kompani e cila ka gjithë licencimin në dur dhe paraqet edhe kompaninë e flamurit shqiptar dhe se ku i ka gjetur mjetët, patjetër që mund të kërkoni dhe ju të dini më shumë edhe të shkoni të intervistoni përfaqësuesin e kompanisë, kjo nuk jam unë për të mbrojtur ose për të promovuar kompani. Mund të shkoni ta intervistoni, ta pyesni, të hapni një çështje, patjetër pyesni zotin Basha. Këtë doni, unë nuk jam këtu si përfaqësues i kompanisë Air Albania. E qartë, megjithatë është një kompani që mban flamurin shqiptar, siç e thatë, dhe donim të krahasonim rastet. Ndërkohë, ju nuk duhet t'jepni llogari vetëm përpara. Të paktën ato avionët që janë aty janë real dhe janë kapital. Kurse në këtë rast, këto kompanitë fantazëm që ka kunati zotit Basha nuk kanë asgjë. Dhe zyrat i kanë me qira. Mirë, nuk duhet hyjmë Air Albania sepse kemi kontrolluar për fluturimet dhe nuk ka rezultuar një kompani me Air Albania, por ka qenë Turkish Airlines edhe fluturimi i parë që është ngritur drejt Stambollit. Megjithatë, do të kemi mundësi për një tjetër pasi ky treg në botë kështu është gjithë Star Alliance, bashkëpunime ndërmjet kompanive, kompanitë shiten mbledhen, kjo s'm duket fare shqetësuese, nuk e kuptoj, s'ka lidhje fare me këtë që po them unë. E qartë, në rregull, ju nuk mund të jepni llogari vetëm përpara opozitës për këto kompani, por ju detyrojeni qytetarëve shqiptar të jepni llogari për çështjen e biznesit në vend. Në rastin duhet të jepni llogari ju publikut për tenderat dhe koncesionet që nga opozita fliten si abuziv, apo do të merrni vetëm me shkeljet që mund të ketë bërë Partia Demokratike? Ne merrem me të gjitha rastet, ne sapo kemi përzgjedhur një komision të prokurimit publik, ku në Komisionin e Ekonomisë dhe Financës morëm në intervistë mbi 40 kandidatura, zgjodhëm një grup zonjash të nderuara që sot janë në Komisionin e Prokurimit Publike, që merren me këtë punë. Në këtë punë merret gjithë endet përkatëse të cilat prokurojnë, merret prokuroria. Në disa raste ka dhe problematika, patjetër, por nuk kemi të bëjmë me një skemë të tillë gjobvënie që është flagrante. Kjo nuk ka fare paragon ose krahasim mes dy rasteve. Aq më tepër që me këto para publike bëhen vepra, ndërtohen rrugë, ndërtohen shkolla, ndërtohet infrastruktura, ndërtohen spitale, dhe në rastin tjetër kemi me para që shkojnë në ajër dhe nuk shërbejnë për asgjë, janë një taksë e shtuar biznesit, taksa kunatit. A është abuzim që 1 në 3 tendera të jetë bërë me prokurim të drejt për drejt publik? Derisa ligje parashikojnë që ka tendera dhe mund të bëhen me prokurim publik, të drejt për drejt, kanë të drejtën endet prokuruese të bëjnë. Nëse nuk e parashikon ligji, atëherë Partia Demokratike ti marrë këto raste dhe ti çojnë prokurori, është shumë e thjeshtë. Ndërkohë nga ana tjetër është shkelje e ligjit prishje e garës për punët publike që jep vetë qeveria. Të kujt? Të punëve publike ose shërbimeve publike. Gara për këto, prishje e garës për punët publike. Shumica e tenderave dhe gjithë punimet që bëhen janë me garë publike. Tash nëse ka një mënyrë sensitive, unë nuk jam kryetari i Komisionit Prokurimit Publik, nuk e di si e ka parashikimin ligji për ta dhënë dhe pa garë, por megjithatë, shumica e punëve publike janë me garë, në masën e tyre dërmuese në vlerë lekësh, tash nuk i di rastet që thot Partia Demokratike në shifra, se kam përshtypjen që si shifra janë shumë e vogël sesa numri që ata paraqesin, por nëse mendojnë që ka thyrje të ligjit, patjetër të çojmë prokuror, janë të hapur. Ne nuk po mbrojmë asnjë, nuk kemi mbrojtur as njerëz që më përpara kanë punuar dhe kanë qenë me imunitet nga Partia Socialiste. Në çdo rast ne jemi të hapur dhe për këtë kemi nisur reformën drejtësi, që kushdo që është përgjegjës para ligjit, të shkojë dhe të përgjigjet para ligjit. Kjo është shumë e thjeshtë. Dhe kjo ka qenë ambicia, ka qenë credo, ka qenë opinioni, ka qenë misioni ynë, kur kemi pasur parasysh që vetëm reforma në drejtësi mund ta kthente në jetë një sistem drejtësie i cili ishte i kalbur, dhe fakti që sot 60% e prokurorëve dhe gjyqtarëve nuk e kalojnë dot procesin e vettingut të monitoruar dhe nga institucionet ndërkombëtare, tregon se sa i paaftë dhe i kalbur ka qenë sistemi i drejtësisë. Pra, ne nuk mund të zëvendësojmë sistemin e drejtësisë. Ne jemi një forcë politike
patjetër që bëjmë ndryshimet ligjore që drejtësia të funksionojë dhe këtë kemi bërë që drejtësia më në fund të fillojë të funksionojë pavarur. Zoti Bushati, a është e drejtë që një shtet i së drejtës të konfiskojë pasuritë e bëra në shkelje të ligjit? Është nisma që thot Partia Demokratike. Kjo po funksionon, është një ligj i 2014-s. Ato Partia Demokratike as nuk e ka të qartë që ky ligj është në funksion. Ligji i 2014 për konfiskimin e pasurive publike është në fuqi sot. Partia Demokratike ka për detyrë të vinë në parlament, sepse për këtë paguhet nga takset e qytetarëve shqiptar, nga parat tuaja dhe atyre që na ndjekin, dhe ditën e njëjtë kur ka për detyrë të vinë në parlament dhe të përballet me qeverinë, t'ia thotë në sy, na ndihmon dhe ne bile se edhe qeverisja do ketë më shumë kontroll. Edhe parlamenti do ketë më shumë kontroll. Na bën dhe ne mirë patjetër. Në vend që të vi aty të njëjtën dhe ta thotë dhe t'i ngrej aty shqetësimin, le t'i bëj aty propozimin, shkon dhe kësaj radhe kishte vendosur dhe një herë kishte vajt në Shkodër, një herë në Elbasan, një herë në Vlorë, kësaj radhe në mes Tiranës, domethënë 300 metra nga selia e kuvendit të Shqipërisë, kanë gjetur një hotel ku kanë shkuar dhe kanë paraqitur atë mendimin e tyre apo këtë taksën e kunatit, si them unë në fund fare. Gjithë kjo teoria e shlirimit të ekonomisë së Partisë Demokratike që nga taksa e kunatit, kanë shkuar dhe e kanë bërë edhe 300 metra nga selia e kuvendit të Shqipërisë, ndërkohë që mund të vinin aty dhe të përballesh dhe ta deklaronin aty të gjithën. Edhe në sytë qeverisë dhe në sytë majorancës. Do kishte më efekt. Ore le të shkonin dhe ta bënin të hotelit të premten, le ta bënin mërkurën, le ta bënin tentën në darkë, le ta bënin shtunën në mëngjes. Kanë gjithë ditën edhe gjithë kohën e Zotit për ta bërë. Bëjnë gjithçka, vetëm se nuk bëjnë punën për cilën paguhen. Ka një detyrim ata që të vinë aty, sepse deputetët e Partisë Demokratike paguhen me parat tuaja. Kjo do t'ju shqetësonte ju. Shqetësoni ju nga kjo? Ju thoni se ka një ligj në fakt. Apo vetëm pyetni, nuk përgjigjeni. Shqetësoni ju që ditën që duhet të jenë në parlament deputetët e Partisë Demokratike vetëm atë ditë nuk vinë në parlament? Shqetësimet që kemi me opozitën kam mundësi që t'ju adresoj atyre. Ndërkohë, me ju kam shqetësimin tjetër. Nëse ju vinë intervistë. Po patjetër. Ndërkohë, ju thoni se ka një ligj për konfiskimin e pasurive të krijuara në shkeljet ligjit. Mund na përmendni një rast për këtë ligj të vitit 2014, pasi opozita po kërkon ta përforcojë ose të vendosë një ligj më të fortë. Po ne jemi të hapur le të përforcohet sa më shumë ligj, le të sjellim propozime në parlament dhe jemi dakord. Nuk ka asnjë problem në këtë pikë. Ne sot bëm dhe mbledhjen e Këshillit Legjislacionit, ku një nisëm sado që duket e pa maturuar, e pa menduar mirë, jemi gati që të fillojmë ta diskutojmë siç kanë këtë nismë që u diskutua para disa orësh në Këshillin e Legjislacionit që ka të bëjë me vetingun në politikë. Ne jemi të hapur, i tham, paraqiteni me shkrim, të shikojmë se për çfarë flitet, jo thjesht koncepte të politike të zotit Lulzim Basha, po me të shkruar kush janë iniciativat, çfarë doni ndryshoni dhe hajt të shkojmë të shohim në Këshillin e Europës, Komisionin e Venecias, të diskutohen me njerëz që marrin vesh nga kushtetuta. Tash kushtetuta nuk është dollap buke që e hap çdo 2-3 vjet edhe hap e mbyll si të duash. Patjetër që ndryshimet kushtetuese u bën kur u mbështeten nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do votuan nga 140 deputet në 140 që ka Parlamenti shqiptar. Me datë 22 korrik 2016 me sa mbaj mend. Kështu që çfarë do lloj nisme të kenë ta sjellin në parlament, patjetër aty sillen nisma. Zoti Bushati, nisën me letër ato, u mblodh mbledhja sot. Kur vinë me shkrim gjërat. Kurse kur janë kështu pastaj sa për dalë në televizor dhe për të bërë presion bizneseve, se ajo që u bë tendën e kaluar kjo ishte. Po tendën e kaluar. Çlirim të hënën, më falni, se ishte këtë të hënë parlamenti, çlirimi i ekonomisë ishte thjesht shpalosja e taksës kunatit. Qartë, angjan kjo, ju thoni shpalosje taksës kunatit, po është një lloj fushate. Angjan kjo më fushatën e socialistëve përpara 2013-s, kur bën fushat se do t'i anulonin të gjitha koncesionet korruptive, dhe në fakt nuk e bën këtë gjë. Ne në shumicën e koncesionet të cilat kishim mundësi rinegociuam kontratat dhe patjetër që kosto e kontratave në mënyrën siç ishin lidhur ishte shumë më penalizuese për ekonominë shqiptare se sa të anulloheshin. Kjo është vështirësia me vendimarrjen e gabuar politike që kishte lënë Partia Demokratike si trashëgimi të idesë së saj të koncesionit. Para të cilat merreshin nga xhepi i qytetarëve dhe jepishin kompanive. Klauzolat penalizuese për të gjitha kontratat janë shumë më të rënda se sa ajo që mund të vinte në të mirë nga çlirimi prej koncesionit. Koncesionet çfarë kanë qenë për të rinegociuar, janë rinegociuar. Shteti shqiptar një kontratë tërësisht falimentuar si ajo me Çezin
mori përsipër dhe kostot për këtë, që ishin kosto e lartë, por patjetër kur kontratat lidhen në mënyrë të gabuar nga mazhoranca e kaluar, kushtoi shumë, por sot në fund kemi një kompani e cila është një rast suksesi. Nga një grop e zezë humbjesh para publike, sot është kthyer në një motor të zhvillimit ekonomik, pse jo, dhe garanton furnizimin shumë të mirë të popullatës edhe të bizneseve shqiptare me energji elektrike. Ndërkohë, kë po mbroni duke sulmuar kunatin e zotit Basha, veten apo biznesin? Po veten ne jemi në rregull, pse s'kemi nevojë të mbrojmë, ne jemi në mazhorancë, për çka ka nevojë të më mbrojë? Dhe para, patjetër që mbrojmë biznesin. Kjo taksa e kunatit është e tmerrshme. Tash të dali një njeri i cili pretendon se mund të bëhet dhe do të bëhet, më shumë do të bëhet sa pretendon të bëhet, kryetari një qeverie nesër apo alternativa që sjell opozita, vetmja gjë që sjell është mbrojtja e interesit personal. Ata që janë Partinë Demokratike dinë shumë mirë që gjithë mekanizmi i Partisë Demokratike dhe opozitës fatkeqësisht është vënë në funksion të kësaj gjëvënie, të kësaj mënyre ushtrimit të palishëm dhe një ndikimi të palishëm politik, institucional, ligjor, si duash le ta quajmë, për t'i marrë bizneseve 11 milion euro në vit. Kjo është taksa e kunatit që po aplikohet dhe këtë ne nuk duam që ta vuajnë bizneset shqiptare. Dhe në ditën e vijim do kemi raste të tjera për ta vërtetuar se si ndodh në të vërtetë. Është një skemë monstruoze për të marrë para nga bizneset të cilat shantazhohen, fillim quhen oligark, quhen mafioz, me çdo gjë që nuk e meritojnë, aq më tepër që këto nuk i adresojnë tek drejtësia, por dalin aty në bëjnë një forum, thonë çlirimi ekonomisë, dhe çlirimi ekonomisë na që nga një taksë e kunatit që do i shtohet biznesit shqiptar. 11 milion euro deri më sot në vit. Mund të shkojë edhe më shumë. Pse biznesi nuk është shqetësuar nga platforma e Partisë Demokratike? Kush tha që biznesi është i shqetësuar? Ju kanë adresuar juve shqetësime? Po patjetër shqetësimet në navin. Dhe këto raste nuk është se lindin shumë nga hiçgjëja. Patjetër që biznesi shqiptar kur shikon që kjo vjen nga një parti politike mund të intimidohet, mund të mendohet dy herë, por në fakt shqetësimet na vijnë dhe kjo dihet që po bëhet haptazi nga Partia Demokratike, më saktë jo nga Partia Demokratike, por nga zoti Lulzim Basha, i cili i quan oligark dhe pastaj ndarke ju merr haraçin. Patjetër që na vijnë si shqetësime. Kush është ai biznesi do donte të paguante mbi atë që meriton të paguajë dhe ndaj shtetit në dritën e diellit, të shkojë natën dhe të paguajë një haraç tek kunati, pse vetëm që mos ta përmendi zoti Lulzim Basha te lista e vetë e zezë. Zoti Lulzim Basha ka bërë një listë zezë ku ka fut shumicën e bizneseve të mëdha në Shqipëri dhe sa herë i vjen koha për të paguar, i përmend emrin, ata shkojnë te kunati dhe ky si përmend mas 2 ditësh. Tash kjo është skandaloze. Zoti Bushati, faleminderit për bisedën. Faleminderit juve. Të nderuar teleshikues, ju faleminderit për vëmendjen.